Politike. Edhe sot që kishte mundësi të bënte një akt drejt bashkimit, prap fshihet me dërheqje. Ai është një kryetar i shkarkuar dhe nuk ka çfarë dërheqje. A në qoftë se donte të bënte shërbim bashkimit të opozitës, bashkimit të Partisë Demokratike, thoshte 6 marsi tregoi se kuvendi 19 dhjetore dhe referendumi 18 dhjetore është legjitim. Prandaj ne bashkohemi të gjithë dhe i nështromi vullnetit antarësisë Partisë Demokratike. Shiko se ky është njeriu i absurdit politik. Jep dorëheqjen, thot njeriu që s'ka humbur asnjë betejë. Se ky është njeriu që para 2 javësh thoshte nuk kam humbur asnjë betejë.